E hëna ishte një ngaditët më të ngarkuara për futbollin shqiptar, i cili u bë kryefjala e mediave vendase dhe jo vetëm. Asambleja zgjedhore e Shoqatës Rajonale të Tiranës u mbajt rreth orës 15:00 në ambientet e Federatës Shqiptare të Futbollit, në një atmosferë të tensionuar për shkak të ndërhyrjes së politikës, por edhe për shkak të përgjimit skandaloz të kryebashkiakut Erjon Veliaj në lidhje me ndërhyrjet në këto zgjedhje. Në këtë asamble morën pjesë 65 nga 67 delegat, të cilët përfaqësuan 41 anëtarët e kësaj shoqate. Pas verifikimit të mandateve të delegatëve sipas statutit, u mbajt raporti veprimtarisë së shoqatës nga kryetari deritanishëm Sulejman Mema dhe u përshëndetën punimet nga zëvendës presidenti FSHF-s Lutfi Nuriu. Mëtej, punimet vazhduan sipas rendit të ditës, ku si pikë kryesore ishte zgjedhja e kryetarit të shoqatës rajonale të futbollit Tiranë me dy kandidatët e propozuar, Krenar Ali Mehmeti dhe Eduard Prodani, i cili me njëherë pas fillimit të asamblesë ishte larguar nga salla së bashku me 18 nga delegatët mbështetës së tij. Pas verifikimit të anëtarëve, u vijua në procesin e votimit, ku në përfundim kryetari i kësaj shoqate u zgjodh Krenar Ali Mehmeti, i cili mori 44 vota. Kandidati tjetër, Eduard Prodani, mori 2 vota, ndërsa një vot u shpall e pavlefshme. Kjo nuk i pëlqeu as pak kryebashkiakut Veliaj, i cili mbështeste kandidatin rival të Ali Mehmetit, Prodanin, dhe vetëm pak orë më vonë, në 19:00, mblodhi disa drejtor akademisht të kryeqytetit në një takim, ku çuditi të gjithë me njoftimin se ai do të bënte një asamble tjetër, pasi kishte pretendime për asamblen e zhvilluar më herët nga Shoqata Rajonale e Tiranës. Veliaj gjithashtu theksoi se nuk tërhiqe as pak nga deklaratat skandaloze që u shfaqën në përgjimin e publikuar nga FSHF dhe kërcënoi kundërshtarët se do të përfundoni në burg. Por kulmin e tensionit, dita e hënë shënoi me ngjarjen e shëmtuar të shpërthimit të tritolit në banesën e presidentit të FSHF-s, Armand Duka, që ditët e fundit ka qenë në qendër të sulmeve dhe akuzave të kryebashkiakut Veliaj.